Një humbje jetë dhe 24 raste të rinj me COVID-19. Ky është bilanci 24 orëve të fundit në vendin tonë. 22 raste në Tiranë, 6 në Krujë, nga 4 raste në Durrës, Kamës, Shkodër, 2 në Lushnjë dhe nga një rast në Vlorë dhe Elbasan. Njofton Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. 6 është numri i jetëve të humbura nga koronavirusi për qarkun Durrës, ndërsa numri i të infektuarve aktiv gjatë 24 orëve të fundit për qytetin bregdetar është 16. Referuar informacioneve përra prake, 4 rastet e rinë në durës që ka rezultuar pozitiv me COVID-19 janë antarë të një familje. Burimi infektimit është njëri për tyre që më herët kishtautuar drejt të ranës. Dërko, këtë të ejnë dhe situata në durës ka qënë e qetë, Rritja e numrit të të infektuarve me COVID-19 nuk është për cjellë me shqetsim nga qytetarët dhe cilët gjatë ditës e sot me kanë lëvizur të qetë pa maska dhe doreza. Pensionistët edhe këtë paradite e kanë kaluar në shëqërin e njëri tjetrit, ndërsa tregu i frutave dhe përimeve në qytet ka qoni të imbushur me konsumatorën.